është rëndësishme, por ekonomi pa demokraci nuk ke. Sot rrezikohet diçka shumë më shumë. Shilljetori në 90-s, po çe. Është shilljetori në 90-s. Enton. Rrezikohet Gjeneza. Pra, se këtë do thoja që ti. Nuk do të ishte leitmotivi i spotit të rotacionit, do të ishte demokraci. Ti është demokraci. Të drejta politike. Sot opozita po del. Dhe kjo protest u nxit nga arrestimi i një deputetit të opozitës. Që të sënon demokracinë dhe pluralizmin. Sënon demokracinë minimalisht, shkelje e drejta më minimale të njeriu. Dhe aq më tepër kur është politikan. Vjen nga përjashtimi i deputetit të opozitës. Vjen nga çuarja 23 deputetëve të opozitës në SPAK. Vjen nga arrestimi i kryetarit të opozitës, nga arrest në shtëpi, arrest shtëpie pa asnjë fakt, pa asnjë provë. Pra, to janë, këtu flasim për një demokraci. Një lojë si gjykje deputetëve në 2 Tu flasim për... 5-8, më ka qenë. Tu flasim... 2-7, një lojë si gjykje deputetëve. Tu flasim për një opozitë që është detyruar të mbrohet nga një agresion i egrë i qeverisë. Që ka treguar, dhe si shkemi parë, dhe nga Mengoni Gali, pasaj nga tjera, që ka treguar që është gali bëjtë gjithka për shkatruar opozitën. Paguan para, futë çdo mjet represioni, korrupton, i bën gjitha për të shkatruar opozitën. Dhe opozita sot është në mbrojtje, dhe duhet kërkoj vetëm demokraci. Dhe duhet të që kështu thret edhe qytetarë, të cilët ndoshta janë në BD-n, por nuk e pranojnë që mos ketë opozitë vendi. Sa po thamë në shqiptarë, hajde nëse do vijë në pushtet, atëre ata do mendojnë dy herë, do thonë, "Ore, jam dakord me ty këtë pushtet." Jo, më nuk e di ku që ka bëhet, spot që kemi sigurisht. Unë jam ndarë këshill kombëtar, jam kryesjetë. Por ardhen protest është shumë herë më e madhe se sa ikje nga pushteti ose ndrimi i pushtetit. Shumë herë më e madhe. Rotacioni në thelb është demokracisë, edhe në mesazhet e dhëna në spot. Po jo domosdoshmërisht demokracia është rotacion. Jo, jo domosdoshmërisht, por ti krijon mjetet, ë, që siguron mjetet jo, për të pasur rotacion. Zgjedhjet e lira, zgjedhjet e lira janë thelbi i demokracisë. Po pra, po nuk do të domosdoshmërisht janë rotacion. Po jo, zgjedhjet e lira janë do. Jo, domosdoshmërisht. Dakor, dakor. Sepse thelbi synimi i protestës është destabilizimi i regjimit, jo i vendit. PD-ja, nëse PD-ja e kërkon frenim ose çfarë destabilizim, është frenim të ndërtimit. Jo, destabilizim i regjimit. Ky do të jetë i kërkon zgjedhjet e lira jo për të drejtat politike të shqiptarëve, po për të ardhur pushtet, atëherë mund të mos figuroj fare. Zgjedhjet e lira janë baza e institucionit bazë demokratike. Ka nevojë për. Ai ka sigurisht një pushtet dhe kush ka rotacion apo jo? Unë dua gardë barabartë. Vetëm se këtu mund të ketë ata që janë marrë me këtë gjë, mund të ketë dy mesazhe për dy shtresa të ndryshme. Për një për qytetarët apolitik rrezikohet demokracia zë e lirë, po. Dhe një për militantët vet për të joshur rotacion. Edhe unë si një lloj si Morrizi askush nuk e beson që rotacioni ndodh me 7 tetor. Por në qoftë se këta janë serioz, dhe populli kupton se çfarë po i rrezikohet, dhe ku ka rëshitur Shqipëria? Kjo do të jetë ftesë për qytetarët. Militantët nuk kanë nevojë fare për spot. Vin vetë. Militantët, antarët e Partisë Demokratike, ata që i kanë qendruar 97-2005. Ata që kanë 11 vjet që qendruan, jo ata që kanë përçarë Elberi. Jam dakord. 6 muaj me Hasanin, 6 muaj me Hysenin, nuk i hyn punë drejtit. Ata nuk kanë nevojë fare për asnjë lloj spoti. Dhe me ata edhe kur i takon skeç au thu. Ata janë politikanë një lloj si të gjithë elita që drejtojnë Partinë Demokratike. I lloj sepse ata e vujnë korrisht çizmën e pushtetit. Mu dhe më do tjetë ftesë për qytetarët. Jemi më kej sa në dhjetarët në dhjetës. Kërë e hoqë dale se i dionë. Kësë thot as dale se i dionë, thot i dionë gjitha. Kjo do tjetë një protest sa më pak partijake, që të ketë sa më shumë efekt. Se një protest partijake e para njërë së mund të ketë përplasje. Së mund të ketë dhunë. Sepse një parti politike nuk e qonë asnjëherë njerëzit e dhunës, se prandaj ekziston politika dhe prandaj që është parti politike. Pra, ti mund të ftosh njerëzit dhe i mbështet për mbrojtur drejtet e tyre. Dhe pastaj si i mbrojnë ata drejtet e tyre? I mbrojnë si qytetarët në Greqi, në Francë, apo në Angli, apo në Bruxelles, është tjetër çështje. Por në qoftë se u dhe një parti politike, ata s'mund ta bënin. Po edhe po flitet për një parti politike se i ndajmë në militant apo qytetar. Flitemi parti politike që nuk po bën spot, për sa 90.000, 20.000, 40.000, se kjo pjesa e militantëve është bërë pak e diskutueshme te pjesa e antarëve, te pjesa e Partisë Demokratike. Ai spoti është bërë për 600 e kusur mijë votuesish, cilët atë të cilët përfaqësojnë atë nocionin qytetar. Dhe thirrja bëhet për qytetarët, për këta 600 e ca mijë votues, të cilët nuk do të vinë 600 e ca mijë. Por spoti i adresohet
atyre, se nuk po flasin një parti opozitare, që po bën një parti të vogël opozitare, e cila po bën një aktivitet, një tubim partijak. Ne flasin për partinë kryesore të opozitës, e cila kërkon të garantoj demokracinë në këtë vend dhe i bën ftesë minimalisht 600 kusur mijë votuesve të saj. Dhe është pikërisht kjo forcë opozitare që ka detyrimin t'i ftojë dhe t'i udhëheqë dhe jo t'i ndaloj atë reagimin qytetar që do kenë në datën 7. Pastaj pjesa e organizimit me fjalime pa fjalime është çështje tjetër. Por ajo çfarë duhet synuar edhe në këtë protestë, sepse Partia Demokratike ka bërë protesta edhe në të shkuar. Dhe në të gjitha rastet kanë rezultuar suksesshme, kur kanë qenë serioze, pavarësisht në fund mund të jesh shitur në bazë pazareve të caktuara. Ajo çfarë duhet ndodhi në këtë rast, sepse u diskutua pjesa e ndërkombëtarëve, diplomatëve, është që kjo protestë duhet shërbejë edhe për të çuar sinjal në kancelaritë e huaja, jo në selit diplomatike të Tiranës, por në kancelaritë e huaja. Se nuk duhet presim nga selit diplomatike që të kritikojnë apo të akuzojnë apo të godasin pushtetin dhe të mbrojnë opozitën, se në këtë rast do akuzoheshin për pushtetin. Dhe deri në ditën e fundit që kjo majorancë do të jetë në pushtet, këtë reagim do kemi, pa ama sinjalet e kancelaria e huaj duhet i çojmë edhe me duhet çuar kush në 97 për grushtetin. Duhet çuar, jo, sillet situata në atë pikë kur të paktën në dy seancat e fundit, Parlamenti Shqiptar ka qenë në faqet e parë të gjitha medjave botërore, me cilën ti ke sensibilizuar jo vetëm kancelaritë huaj, po edhe qytetarët e atyre vendeve. E kupton, prandaj që këto akte, ajo çfarë mbetet për të parë te kjo protesta, përveç se reagimit të datës 7 që nuk do prodhoi rotacionin, është vimësia e saj. Mund të jetë pak kohë përpara e nxituar apo për e ndikuar edhe nga arrestimi i Ervin Saljanit. Po ja, ajo çfarë opozita duhet shofi është vimësia e kësaj proteste. Vimësia e kësaj proteste. Kjo është më e rëndësishme se data është ajo qytetar në protestë. Po patjetër. Por ai ka mundësi opozita për të mbajtur qytetarët gjithkohë. Rëndin. Un ka folur 4 minuta të gjithë. Pavarësisht se kam bërë formë replike me zotin Murizi. Un nuk ka vajse rallë ftoj. Okej. Për datën 7. Jo, unë kisha plan ta moderoja, po qëndrove deri në fund, nuk i ke këtë herë. Herë tjetër. Atëherë, për datën 7, unë jam nga ata që deklaroj mos vajtje. Sepse jemi avokate dhe kemi problemet tona. Po duke marrë shkak që inicia është dënimi i një të pandehurit, orari është i gabuar dhe ajo plaka që i jep në spot, nuk e di kush e ka prodhuar, i trëmb shqiptarët. Sepse ndodhi 21 janari, i qoj partia militante e vetë dhe u tëroq nga ure e lanës dhe në burg përfundua protestuesit. Ata gjyqtarë që dënua protestuesit, ata nuk patën fuqi të dënonin ata që bën ekzekutimin. Kurse në rasti konkret, orari, ora 18, sot, pa njeri, dhe me atë flak, i trëm shqiptarët, dhuna boll kemi të ruar. Por kjo dhunë që po ndodhë në kuvend, transmetohet në çdo qytetar, në çdo familje të Shqipërisë, dhe është e frikshme. Mund të kërkosh ardhje në pushtet, në taktikat e tua, po jo... Atë në rregull jemi, ne nuk reaguam 50 vite grupi, po isha ai që reagoi 50 vite. Kur s'ka sosur, laga simbolik. Ajo që ndodhi në Lezhë, ndërmjet vajtit nga Tirana dhe atje, ka krijuar shumë, ka ndodhë një ngjarje në Lezhë, që u prit një deputet, nuk u prit fare nga kryetari asaj. Apo së është? Se ti për shumë ngjarje për të përdo? A vajti Gjon Markaj, vajti në Lezhë. Gjekmanë? U prit. Gjekmarkaj? Po. U prit, u bëtakimi. Si u bëtakimi? Ku u bëtakimi? Po jo. Se su bëtakimi? U bë më mbrapa. Ke informacion gabuar. Në qofse, ju do të regoni flak dhe zjarbëni e tjera tjera. Jo, se jam pas spotit, nuk e di po të kisha, po të kisha do të kisha më të bukur, pak dhe nga anagrafike. Avokat në ka njëri, mrena forumëve, më kritik për emra individuale atje, është Mishlë Murrizi. Por, protesta s'ka të bëj as me Gjek Markan, as me Murrizi, as me Flamurin. Unë po e them, pse po them që ftoj të dhe ta? Nuk e kemi atë mentalitet ne. Ne jemi më frikacak. Po, ja ju jeni pjesë që jeni bime sa të në shëtjeni shqiptare.
Edhe po them mbi duke pirë kafe me një deputet. Po ja po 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 kish disa shtoja në kryeministrit 1 2 3 4 e ka po dëgjos po ku komo dëgjoj një përgjigje më ti pas e pritur një pas ke shtinë më lër më lër më lër të flas i thoshja deputetit po 1 2 3 4 5 shko të unta kur mbota nuk po su bëm 10 vet ata.